në mandatin e presidentit Koštunica, ai ja ka shitur Gazpromit rus nisin rafinerinë e naftës dhe gazit të Serbisë, ja ka shit Gazpromit 53%. Pra, ligjerisht Rusia dhe Putini janë pronare të rafinerisë së gazit dhe naftës në Serbi. Dhe ai nga një vjetori po ja nal qepin. Shkaku i mosdëgjueshmërisë së Vučićit dhe lojrave diplomatike të cilat ai i ka bë gjatë të paktën 3-4 vite. Edhe embargos të cilën e ka Rusia për shkak të Ukrainës. Kinse, sepse Europa furnizohet me gazin rus, po indirekt, e blen trefishin, e blen nga India. India prej ka e merr atë sasi të gazit që i ashet Europës? Nga Rusia. Pra, e keqja e krejt kësaj loje të Ukrainës është Europa. Pra, Europa e ka psu 4 fish, keq, në dëm të vetës, por në dobi të disa korporatave multilaterale që kanë përfitu. Miliona, miliarda, por edhe teritore brenda Ukrainës. Për ta lidhur këtë temë, do doja të pyes, cili është mendimi yt, kush është armiku kryesor i shqiptarëve, kosovarëve ose i shtetit Kosovës? Konica e ka kallëzu këto. Vetë shqiptarët. Alas kemi luftu me veti, me njëri nër veti, po mendoj prej ndoshta kojshive ose... Pak shaka, edhe pse ka këtu një gjysmë të vërtete, sepse, shikon, ideja e shqiptarëve të Kosovës dhe e Kosovës, e Luginës Preshevës, e Sanxhakut, e Maqedonisë, e Çamërisë dhe pjesëve tjera të Malit Zi, ku janë shqiptarët. Ideja dhe ëndra e tyre është që të jemi të gjithë bashkë rreth nënës Shqipëri. Që s'kemi qenë kur? Po, s'kemi qenë kur, asnjëherë. Por edhe lufta e 99-s është nisë me këtë ideal dhe me flamurin Kuqezi. Pra që ta shporim armikun dhe të bashkangjitemi me Shqipërinë. Po kjo ka u zëra. U tretën politikanët edhe u bëm shtet i pavarur dhe sovran. Armiku, për me lidh këtë pyetjen e juaj si përgjigje, armiku i shqiptarëve del të jetë vërtet shqiptari, po jo shqiptari i trojeve të coptuara nga ama, po vetë ama.